E për ta shijuar ëmbëlsirën e imanit, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i ka paraqitur tri kushte, a i cili plëtsën këtu trija e ka shijuar ëmbëlsirën e imanit, e njekun Allahu a rasuluhu e habbe i lejhi, mimma siwa huma me dasht Allahun e madhruar dhe rasulullahin sallallahu aleyhi wasallam. Më shumë se çdo kënd tjetër në dynja La ilahe illallah E nëse nuk e dojmë Allahun Dhe Resulullahin më shumë se çdo kënd tjetër Atëherë kanë e dojmë i ne E ma mirë mos kopshim fare Nëse Allahu nuk është më i dashur Në zemrat tona se çdo kush tjetër E pasti Resulullahi Sallallahu aleyhi وسلم تسلين ادوي مشم سفد ويتن تون ادوينا مشم سسا فاميلية تتونا ومشم سسا كري دنيان عليه الصلاة والسلام وان يحب المرء لا يحبه إلا لله وما داشت يريون ربنا الله Për asnjë interes tjetër, vetëm për izet zotit, vetëm për hirt madhit Allah Azza wa Jall. Kjo është dashuria më shajt dhe më shtrejt dhe më ambla dhe më vlefshmja dhe më qëndrushmja derin ditën e kiametit dhe derin gjennet zëtën për këtë dashuri Allahu i madhruar e ka dërguar një melaqe në form të njeriut e cili ka dal për para një robit të ti që është njës me bo ziaret vla e vetë nga dini islam në një fshat apo qytet jetër bajagi larkë i lodhur dhe i raskapitur pashkan me vizituar vlaun e vet për hatër të madhit Allah e Allahu po ja dërgan një melaqe e po i thët qka po lyp ku pashkan dhe qka po kërkan në atë vend atje e pasi për gjigjet se e kam një vla për hatër të Allahut Po e boj ziaret e me laqja i thët ashtë vërtet se nuk kendo një interes tjetër pas vizite ziaretit për hatër të madhit Allah i tha po nuk kam as një interes tjetër e me laqja i tha dje pra se une jam i dërguar i Allahu ta zuë gjel për me të përgzuar dhe me të dhanë mysh dhe tyje se Allah Allahu po të dën La ilahe illallah A ka myshde më të madhe Se sa myshdja për gëzimi Me dasht i madhi Allah Azzu o qëll E ate që e dën Allahu A ka më kodra për te A ka më vështërsi për te A ka më mërzi dhe të lashe për te Allahu na bëh prej atyre Të cilet i dani madhi Allah Të bareke wa ta'ala E pejgamberi sallallahu aleyhi wa selleme Një hadë në njërën prej haditheve të tija të vërteta është lutur shpesh Dhe ka thonë Allahu minjes e luke hubbeke O zotiem Unë e kërë Kërkoj prej teje që ti më mdasht muë E ate që dën i madhi Allah La ilahe illallah Vërtet e ka ndëruar dhe e ka privilegjuar Allahu na bëh prej atyre Ja Rabbel Alemin Dhe kushti i tre që cek pe i gamberi Sallallahu aleyhi wa sallem Wa anjekrehen i ude ile lë kufri Ba'de en kadhehu Allahu minhu Kema
يكره أن يقذف في النار ذما أريت مدال بري دين الله باسيش زوتي أكا أوضو زوار ذا أكا دريتوار أشتو سيش أرين أبا أشتو تيش نكدان مأوه مأوه وذور نزيار الله ناروي مداشت إسلامين مداشت الله مداشت رسول الله ذما داشت بلاون مسلمان پر زد زوتت پر هیرت مادت الله تبارک و تعالی.